Qoflepduar Jezu Krishti, jam Dalius Gjergjë, ju flas nga Radio Maria Kosovës, studio në Prishtin. Dërgjus të dashur të Radio Marijës, vlezër dhe motra, meqë dhe dasha mirë, njerëz të bulnetit dhe të zemrës e mirë, një përshëndetje të ngroht, meqësore dhe vlezërore, në këtë kohë të ftoftë edhe në këtë kohë shajte në javën përgaditore për festën e madhe, të kërshëndelave apo të kryshlindjes. Përshëndetja ime me shkon në rëndë të parë, bashkëpuntorve tanë, ekipit apo stafit i cili në mundëson transmisionet pra ndaj programe tona, bashkëpuntorve tanë, mbi të gjitha atyre të cilët jo vetëm bashkëpunojnë e në dëgjojnë, por edhe në ndihmojnë e në përkrahin me dëgjimë, me urat dhe në aspektin financiar dhe krejt në mënyrë të veçantë për shëndetja si gjithmonë pleqve, plakave, të moshuarve, të smorve, të vetmuarve, atyre të cilët vujnë, psojnë atyre të cilët kanë halë dhe derte, atyre të cilët u mungon në ngrotësia familjare, atyre të cilët presin që një derë e tyre të hapët, presin që dikush të trokas në dyrë të tyre, t'ju s'jell një fjalë të mirë, t'ju s'jell ndoni përshëndetje, ndoni urim, ndoni dhurat, ndoni shpërblim të vogël për këto ditë të mdhaja që janë përgatitore për kryshlindje. Pra ndaj përshëndetja ime nuk është fjalë goje vetëm, por mbi të gjitha është shprehje e nderimit, e falënderimit, e kujdesit dhe dashurisë time dhe të Radio Marisë së Kosovës gjithë neve për ju, për ju që jeni arsyeja pse ne ekzistojmë, pse ne veprojmë si Radio Mari. Përshëndetja e ime në mënyrë krejtë të veçantë për cilët me urat dhe me dashuri, me ndërime dhe falenderime. Dhe është zotë që kjo ko para festore apo para festive të jetë sama e friqme të pregadisim vendin krishtit që po vjenë. E kush ma mirë se bjëzë gjëramari nështë mund të jetë mësusja si jonë, mund të jetë nana jonë, mund të jetë udheqësja si jonë në këtë pregaditje, si ajo diti ta dëgjoj, ta pranoj, ta mishroj, ta lindi dhe ta dhuroj krishtin shëllbusin tonë, se si ajo diti ta përcjell prej ditës e parë të shpellës e betlehemit e deri në Golgot, deri në Kalvari, se si ajo diti edhe përjetoj e para fitorën dhe nga dhënimin e madhë të krishtit shëllbusit ton pas në gjallis e ti. Pra ndaj, tema boshte e këti emisioni është si gjithmon për shmirtria e nanës Tereze, nana Tereze dhe ne, fjalt apo porosit e saja për ne. Dhe si tem karakteristike që e kam zxedhur sot është fjala e nënës të reze, vjezra mari krye vepra e shpirtit shajt. Po, citoj, vjezra mari është krye vepra e shpirtit shajt, i cili zbriti mbi ate qysh në qastin e lajmërimit, pas pos të marisë ajo në gjizi Jezusin për virtut të shpirtit shajt në kërarorin virgjëror. Lindi Jezusin me virtut të shpirtit shajt e përcoli besni krisht deri në vdekje. Ajo bashpunoj me shpirtin shajt në mënyrë të përsosur, me aqë dashuri dhe në jetën e kishës së kohës e hershme ajo se bashku me apostuit në uratën e përbashtet përgaditej dhe kishte pranuar shpirtin shajt. Më barim citati. Prandaj, ndaj, Vjezra Mari është modeli i përsosur i besimtarit apo besimtaras. Vjezra Mari, si vajzëre, kishte si kur gjdo vajzë, si kur se djodjallë, si kur gjdo i ri, si kur gjdo e re, kishte planet, kishte kërkesat, kishte dëshirat, por kishte, ajta themi, edhe andërimet e saja. Mirë po, në momentin e caktuar, ndërkyri Zoti në jetën e saj, në përmes Engjlit Gabriel, i cili asoli porosinë, lajmin, ti do të mbetësh shtatë zanë dhe do të nëgjizësh e do të lindësh një djalë. Kjo ishte befasia e dorës e parë, sepse virgja mari ishte e fejuar, por ishte virgjer, ajo nuk e kuptoj këtë porosi, unë gjiltari thotë u shqetsuar dhe ja këtu ta marrim elementin e parë. Virgjëra Mari është në dëgjim. Virgjëra Mari është në urat, në lutje. Virgjëra Mari është e hapur. Virgjëra Mari të kohët me një fjalë dhe me një përësi të cilën nuk e kupton, pra ndaj si të tilë, filonë një bashkë bisedim fillon një dialog me Angelin Gabriel. Vla i dashër, motër e dashër, a jeti në kërkim, në kërkim të dikujt, të gjithkahit, qka ty të mungon, qka ty të mundon, qka për ty ashtë e rëndësishme dhe nuk e ke. A e ke të qëndrimin e hapor ndaj Zotit, ndaj kishës, ndaj të afërmit, funi-funi ndaj vetë vetës ndërgjegjës të shpirtit tanë. A je ti person në kërkim, person i hapor, person në dialog, person mbi të gjitha në zbatimin e asaj që ka të thot zoti, që ka të thot kisha, që ka të thot ndërgjegja dhe shpirë të jëtë. Maria është mbi të gjitha nëzënsja besnike në dëgjim. Qka po me thot zoti? Qka po me përësit zoti? Qka kërkon dhe qka pret zoti prej meje? Si mund të ndodhë kjo kur unë jam virgjër, ishte pytja shumë e logikshme, shumë e arsyshme e zojës mari. Dhe Angeli atëherë i, atëher i përgjigjet kësaj, shpirti shajt do të zbres mbi ty dhe ajo që ka ti do të nëgjizës dhe do të lindet do që quhet dhe ashtë biri i Zotit. Dhe këtu Maria Stepët dhe këtu Maria befasohet, dhe këtu Maria filon të ketë një ndërim, një falë ndërim të jash por një kosisht edhe një droj, një frikë. Kushe mund që në përmes meje të lindë dhe të vinë shëllbusi, Maria, si bia e popullit të zxedhur, ishte në pritje të mesijës por mendoj unë se ajo kur nuk ka menduar dhe nuk ka andëruar që ne përmesaj do të realizohet shpetimi dhe shëlbimi. Vlaj dashër, motër e dashër, mos u frigo, mos e dëbo, pranien, dashurien, planin, projektin që zoti e ka me ty në se cilin njeri Jezusi i mishruar për vërtyt të shpirtit shajt në kërarorin e vjezës Mari, dëshron të mishrohot, dëshron të jetoj, dëshron të rritet, dëshron bashk me ne të jetë, bashk jetuas dhe bashk me prus. Dhe këto është mrekulia e festës e mallë të këshëndelave për të cilin pregaditemi. Nuk është një njarje vetëm historike, vetëm e se kaluar, është një njarje aktuale. Jezu Krishti një herë është mishtruar në krajërorin virgjëror të Marijës për virtut të shpirtit shajtë. Por kë mishrim, kjo në dhe kjo lindje vazhdon që 2.000 vjetë në kishë, në përmes jetës sakramentale, jetës e hirit, sidomos në sakramentin e dashurijës që është mesha, që është meshtaria dhe që është kungimi shajt. Ne, a jemi të gatshëm si Maria të jemi në dëgjim? A jemi të gatshëm si Maria të jemi në bashkë bisedim dhe në dialogë? A jemi të gatshëm së si fundi si Maria të heqim dorë pre asaj që ka janë planet, që ka janë projekte, që ka janë dëshirat, që ka janë nevoja, që ka janë kërkesat tona apo të botës dhe mjo vetë me goj, por me zemër, me tërsi e në qenjë son të themi Zotit po. E dëgjuem se si Nara Tereze e shpjegon që është në qastin e partë të lejmërimit paspo së Maries, shpirti shajt ishte motori, ishte protagonisti i jetës së Maries. Ajo e në gjizi Jezusin për vërtyt të shpirti shajt në krarorin virgjëror, e lindi me të njajtën vërtyt të shpirti shajt dhe e përcoli deri në vdekje dhe përjetoj në gjallën. Pra, Maria me fuqien e shpirtit shajt e në gjizi, me fuqien e shpirtit shajt e lindi, me fuqien e shpirtit shajt e përcoli gjatër jetës në veprimin e ti botor apo publik tri vite, Maria e përcoli në mundim në vdekje dhe në nxalje, Maria e përjetoj në gjalljen e Jezu Krishtit. Pra, jeta e Maris është vullosur me shpirtin shajt. Nuk ka fe pa dashuri, dhe nuk ka fe dhe dashuri pa pranien dhe pa pjesmarjen e shpirtit shajt në jetën tonë. Pra ndaj, në këtë kohë, në cilin pregaditemi që edhe ne ta qelim jo vetëm gojën, jo vetëm mendjen, jo vetëm veshin, jo vetëm zamën, por krejt jetën ton dhe tjemi edhe ne bashk e shpirtit shajt, në nëngjizje, në lindje, në jetë, në vdekje dhe në nxalje të krishtit që janë fazat e bashkëpunimit të Marijës me shpirtin shajtë. Aja bashkëpunoj me shpirtin shajnë në mënyrë të përsosur, me aqë dashuri dhe bashkëpunimi i Marijës nuk është me me Jezusin. Ajo është protagonistja e parë i mledh apostojt mas të njiturit të krishtit në qilë, në salën e darkës e mbrame dhe aty janë në pritje, në lutje për ardhjen e shpirtit shajtë. Ajo e kishtë e pranuar shpirtin shajtë, tash i pregadit apostuit që edhe ata ta pranojnë shpirtin shajt. Prandaj ti marrim këto elemente dhe të mësojmë nga Maria dhe ta ljusim Marien nanën tonë me mëso o Mari, ta dëgjoj, ta pranoj, ta zbatoj dhe ta dëshmoj fjallën e Zotit, që është fjalla e mishruar, që është biri i atit, me fuqie në shpirtit shajt dhe një kosesht dhe biri i ytë, Jezu Krishti shëllbusi i unë. Pra ndaj, dëgjo, prano, zbato, dëshmo dhe dhuro, do të ishin fjalt apo do të ishin porosijet që vje gjra mari ndaj dhuron ne. Do të bajmë një ndërprejnë të shkurt muzikore për të vazhduar pjesën e dytë. pjesën e dytë të, të emisionit tonë të drejt për zdrejt, Virgja Mari krye vepra e shpirtit shajt. E mora si model, e mora si shambull, e mora si frimzim Virgjën Mari për jetën tonë të kryshtarë. Si Maria ditit të dëgjoj, ashtu edhe ne duhet të jemi në dëgjimë. Si Maria diti të bashkë bisedoj, të dialogoj me përmesë Angelit Gabriel me Zotin dhe pyti si mund të ndodh kjo kur unë jam vjegjër. Edhe ne kemi shumë pytje, kemi shumë objekcione, kemi shumë pacartësi, kemi shumë pasiguri. Si mund të ndodh kjo me mua apo mua? Por, ajo që ka ju përgjigjë Angeli Gabriel Marijës, është përgjigja të cilën që 2000 vjet kisha e jet. Do të zbres mbi ty shpirti i shajt. E shpirti i shajt vjen te ata të cilët janë të hapur, të ata të cilët janë në kërkim, të ata të cilët nuk kanë përjashtime të ata të cilët dëshojnë të lirohen prej egoizmit dhe egocentrizmit, të ata të cilët nuk dëshojnë në asti mënyrë të jenë të robruar prej materializmit, konsumizmit, hedonizmit, relativizmit dhe ateizmit praktik. Të ata, si Maria, të cilët edhe me gojë edhe me zemër thënë, unë jam shëptori apo shëptoria e Zotit me ndodhë, si që me thëti. Maria kemi thanë se në gjithdo fazë të jetës e krishtit, por edhe në filimin e kishës ishte mësuesja dhe nana, ishte shembuli, ishte udheqësja, ishte prisa, ishte modeli i përsosur, paradigma e asaj qka duhet të jetë i krishtëri dhe besimtari. Shë në në jonë, Tereze, vazhdo në kështu, citoj, të kryshtarët e parë vdisnin për zotrien, të udhequr dhe të përkrahur për shpirtit shajt. Ata ishin të njohur me faktin si duheshin me njeri tjetrin. Bota nuk ka pasu kur ka që nevoj për dashuri si sëtë, shi për këte ne kemi shumë nevoj për shpirtin shajt, për të mësuar që të duam Jezusin në të afermin tonë. Që të mund të bashpunojmë mirë me shpirtin shajt, kemi nevoj për heshtje, urat, kundrim, si që bëri Zoja Mari. Të lutemi edhe ne me mbarë kishën, eja o shpirti shajt dhe për trije shajt, fëtyren e tokës. Zemla tona, ne, botën mbar motori i vërtet i jetës son shpirtrore, i ndrimit, i përmirësimit, i shëjtrimit, është shpirti shajt. Mbarim citati. Këtu kemi disa elemente të cilat javlen, jo vetëm ti unë të lezoj e ti apo ju të dëgjoni, por dhe gjo me zemër, dhe gjo me shpirt, dhe në kërkim të asaj, qka të thot, zoti sot ty në përmes Radio Marijes, në përmes zërit që tinglon dhe kumbon jo vetëm në veshtet tanë, por mbi të gjitha në jetën tonë. Elementi i parë të cilën Nana Tereza e thekson është martirizimi dhe sot të, të e par vdisnin për zotrien. Zotria është krishti, të udhequr dhe të përkrahur prej shpirtit shajt. Në atë moment që të krishtenet, në krye me apostojt, me nëzënsit e ti, e kanë kuptuar se krishti është në nga dhënjësi, fitusi, edhe mbi vdekje, edhe mbi djalin, edhe mbi mkatin, prandaj është qërim tari atëherë për ta vdekja e qëpardolojt dhe vdekja më e pështira e martirizimeve të ndryshme, ka qenë si një loj, ka qenë një kafshat, hajtë ta themi e lehtë, ka qenë një pik uj, pse? Se e kanë ditë pas kësaj sprove, pas këti kryqi, pas kësaj vujtje, vjen nga vnimi, vjen shpëtimi, vjen shpërblimi, vjen amshimi. Sa jemi të aftë ne të vuem? Sa jemi të aftë ne të psojmë? Aqë je i aftë të vuesh, të psojsh, të durojsh, të përbinsh, sa je i aftë të besosh dhe të dashurash. Kush ka fe dhe dashuri, e përbalon jetën krejt ndryshe, edhe së provat, edhe svidat e ndryshme, edhe së mundjen, edhe Covid-19, edhe gjithdo gjithdo tjetër, sepse e ka vizionin, jo vetëm të kaluarës, por të tashmës dhe të amshimit të ljumëtur. Aspekti tjetër që e thekson në natërezët që fryt, fryti i shpirtit shajtë pra është martirizimi. Friti i dytë i shpirtit shajt është dashuria. Ata duheshin me njëri tjetin. Ata e donin njëri tjetin. Ata i donin të gjithë, edhe armiqet, edhe kundërshtaret, edhe vrastaret. Dashuria është karakteristik apo veçori e njerëzve të cilët besojnë dhe i lejojnë shpirtit shajt të këtë ndikim në ta. Dhe rrishtas të shqytojmë vetë vetën, unë, ti, ne, a jemi në ndikimin e shpirtit shajt në vujtje, në psime, në kryshe, nëse është nevoja në martërizime, a jemi në ndikimin e shpirtit shajt në dashurien e kryshtarë, e cila përfshin meqë dhe armëqë shok të njohur dhe të panjohur, pa kur farë dalimi dhe përjashtimi. nana e dashurisë, shë nana jo në Tereze në ka dëshmuar se me fuqien e shpirtit shajt, ajoj të i kaloi gjithë kufit dhe u bë nana e njerëzimit. Pra, për posë vujtjes, psimit dhe martërizimit, karakteristika e dytë e bashkëpunimit me shpirtit shajt është dashuria. Dhe nana Tereze këtu e ka, një fjali e cila me prek në zemër. Dua edhe një herë t'ja përsëris me dvetës dhe jujë. Bota nuk ka pasur kur ka që nevoj për dashuri si sat. Dhe këtu nana Tereze ka plëtsisht të drejt, kur thot smundja ma e keqe, smundja ma e rënd, smundja ma e rëzikshme, nuk është as kanqeri, nuk është as gërbulla, sot kështë me thonë nuk është as Covid-19, por është vetëmia, është mungesa e dashurisë. Kur njeri i t'i mungon dashuria, i mungon gjithë dëgja. Kur njeri ka dashuri, ka gjithë shka. Shqipër këte, ne kemi nevoj për shpirtin shajt, për të namësuar, të pranojmë, të duam zotin në të afermin. Pra shpirë të shajt është aj që na frimzon. Dhe këtu në në të reze, një dëshmitare e mrekulushme në të gërbullurit, në ata që janë buzë vdekjes, në të përjashtuarit, në të menjanuarit, në të përbuzurit, në ata të cilët bota nuk donë të isho asë me sy, e jo ma të i prekin me dorë dhe me zemër, në atëreze, në ndikimin, e shpirtit shajt, i shifte, i njifte, i donë jo ata si ata, jo ata si të smurë, si të gërbulin bëzdeke, po në ta e shifte shpirtin shajt. Pra, karakteristika e tret e shpirtit shajt është pikrish kjo. Ajë në mësën të vuajmë, në mësën të duam, në mësën të njohim, të pranojmë, të duam dhe të shërbejmë Krishtin shëllbusin ton në të afermin. Dhe në la Tereze thot, e që të mund të ndodhë kjo, janë në disa kushte. Që të mund të bashkëpunojmë mirë me shpirtin shajnë, ne kemi nevojë. Për qëpar nevoj kemi, dhe si thot në la Tereze, kemi nevojë për heshtje. O Zot i dashtun, sot është bota e zhurmave, sot është bota e zërave, sot është bota pa moro dërgjimore, sot njerëzit nuk duan asë një sekundë e, të jenë pando një zë, pando një pamje, pando një ndukje, pando një fotografi, shpesherë të rritë e të rejat, imbyllin veshtë me kufjet e tyre dhe ecin dhe vazhdojnë të punojnë, të jetojnë, disa dhe të flejnë me dëgjim. Të kujtë e të shkahit vetëm ata e din, Heshtja është të foljurit e Zotit. Kur ti hesht, e dhe gjonë ndërgjegjen të e dhe shpirtin të e dhe gjonë brendin të e cila vjen në shprejkje në përmes heshtjes. Dhe në përmes heshtjes, shpirtit, thot, mos me bërgosë, mos me robro në trupë, unë dhe trupi e bajmë një tërsi, mosë kujdes vetëm për pamjen e për dukje në jashme, vetëm për trupin tonë, për kujdesu edhe për shpirt, sepse je trup, psik dhe shpirt. Kush nuk di të heshtin, nuk di të jetojnë. Urata. Urata është frimarja e shpirtit. Urata është bisedim, dialog dhe komunikim me Zotin. Kundrimi është që të ndalemi, që të mendojmë si mund të ndodhë kjo kur unë shtoj tipika, kur jam i kësaj natyre, kur jam i kësaj moshe, kur jam i kësaj gjenie, kur jam i këti vendi, kur jam i këti popli, si mund të ndodhë? Në heshtje, në urat dhe në kundrimë, komuniko me Zotin. Dhe thirre shpirtin shajt, si që thot Nala Tereze, të lutemi se bashku me kishen eja o shpirt shajt dhe për të tërinje ftyrën e tokës. E që këta me thonë ftyrën e tokës, Nala Tereze thot, zemra tona, ne botën barë, dhe motori i vërtet i jetës sonë shpirtrore, i ndërimit ashtë, shpirë të shajtë. Pra ndaj, Nana Tereze i jep disa pika shumë të rëndësishme. E pika e rëndësishme është për vojtje, për pësim, për martirizim, kemi nevoj për shpirë të shajtë. Për të dashur, për të kërkuar falje dhe për të faljur, kemi nevoj për shpirë të shajtë. Dhe, Shpirti shajtë është ai që nda mësën në gjdo kënd, prandaj edhe në ata që janë të dëfërmuar, të shëmtuar nga jeta e tyre të njofim Krishtin, me parakusht që me shpirtin shajt ne komunikojmë në përmes heshtjes, në përmes uratës, dhe në përmes kundrimit. Po e shifni, kjo është thelbi i nanës Tereze, nëse dikush fletë për nanën Tereze dhe për veprat e saj, por s'ka hy në thelbin, në bërthamën e saj, që është shpirti, jeta shpirturër e saj, ka kuptuar pak, mështë të thamë, s'ka kuptuar asëgja. Do të bajmë një ndërprerje të shkurt të pjesës e dytë, për të ardhur dherit e pjesa e tretë, emisionit ton, Virgjë Ramari, Kryeve pra e Shpirtit Shajtë. Vazdojm emisionin ton, pjesa e tretë dhe e fundit, në të cilën edhe ju mund të merrni pjesë nëpërmes shkrimit apo nëpërmes telefonimit, e kemi modelin e jetës, modelin e pranimit, modelin nëse doni edhe të Krishtlindjes që është Virgjë Maria. Në pjesën e tretë duhet të shkojë në mënyrë shumë më konkrete Si mund të përjetojmë, të jetsojmë dhe të zbatojmë ne sot kër apo kër duhet ta bajmë si që në mëson nana jonë të reze me fuqien dhe ndikimin e shpirtit shajt. Së të thamë, shpirtit shajt është i nevojshëm, është i domozdojshëm për, të na aftësuar për vujtje, për psim, për kryç, për vdekje e cina shkallim në amshim, për të njohur dhe për të dashur Zotin në të afërmin ton për të qenë të cilët e shërben Zotin në përmest të afërmit për të dhenë rrantësi praniës e Zotit me fuqien e heshtjes të uratës dhe të kundrimit. Në në Tereze, ndërë të tjera, thotë kështu, citoj, shikojeni tabernakolin. Tabernakoli është vendi ku ruhët i shëjtënushmi sakramen. Buka e shuguruar, krishti i gjall, i pranishëm dhe vepruës në kishë. Atere, tabernakolin është vendi ku e kemi kandilin apo qirin që e tregon në këtë kishë në këtë vend rrugët i shëjtnushmi sakramen. Bajdoj, do të kuptoni dë më thanjen e kësaj dashurie. Pytëni vetë vetën, a e kuptoj? Zemra ime është aqë e pastër që të mund të ashohë Jezusin atë? Pytët në ratëreze, gjejeni Jezusin e do të gjeni pachen koha që e kalojmë për çdo ditë në bisedim me Zotin është pjesa më e çmuar e tër ditës. Mbarim citati. Nana Tereze në çdo kapel kuptohet se e ka kryqin si kurse e ka gjitha kapelat. Kapelat janë kishat e vogla apo sala dhoma ku bashkësit e ndryshme regulltare apo bashkësit e vogla që nuk i kanë kishën familitare, i kanë kapellat, aty është i pranishëm gjithmon kryqi i kryqtit. E na, Tereze, nën kryqin e kryqtit e ka caktuar që t'jenë fjallët e tia, ja, kam etje, që i tha Jezusi pre kryqit e kjo etje nuk është vetëm trupore, sigurisht se Jezu Krishti ishte djersitor, sigurisht se Jezu Krishti kishte humbur shumë gjak, prandaj ndaj sigurisht se Jezu Krishti e kishte një etje të jash zakonshme, por mbi të gjitha etja e Jezu Krishtit ishte për dashuri, për ne, Jezusi ka ardhë që të mbushin, me fuqien e shpirtit shajt, që t'na dhurojnë jetën, t'na dhurojnë dashurien, t'na dhurojnë knaxien, lumëturien, t'na dhurojnë sigurien e amshimit. Pra ndaj, kam etje. Krishti edhe sot, trokit në derën, trokit në zemrën, trokit në shpirtin tim, në shpirtin tënd, në shpirtin ton, dhe thot, kam etje jam jashtë, duhet të vi dhe të rri me ty, duhet të rritem me ty dhe në ty, dua që ne dorë për dorë të jetojmë dhe të veprojmë. E ti, e unë, e ne, aja qelim dherën, figurativisht, aja qelim zemrën, aja qelim jetën, dhe i thojmë krishtit, eja, o Zot Jezu, si që lutët kisha këto ditë, por do të themi eja e rri, me ne, o Zot Jezu, së shpesh herë ne pranojmë, vjen në një moment të hirit, me një rëfim të mirë, me një kungim të mirë, me një mesh të mirë, pastaj dalim pri kishës, dalim pri oborit kishës dhe harojmë, ka e kemi takuar me ka jemi bashkuar, kujt ja kemi dhuruar jetën tonë. Pra ndaj në në thot, shikoje tabernakolen, shikoje vendin ku është krishti në shetnushmin sakramen, dhe pyte vetë vetën, a e kamu në zemën e pastër që të mund të asho, të njo e të dua zotin, që të kuptoj këtë prani dhe dashuri, jo me kuptimin e arsyës të logikës të mendjes, por ta kuptojnë kuptimin ta përqafoj, ta pranoj, ta jetsoj, ta zbatoj dhe ta dëshmoj. Dhe në Tereze e thot një fjalë që jash zakonshme që kisha dashur edhe një herë ta përsëris e ta la qkrume në zemrën të ndë gjeni Jezusin e do të gjeni pacën, e do të gjeni jetën, e do të gjeni vetë e do të gjeni të tashmen, e do të gjeni amshimin, e do të gjeni lumëturin. Në Jezusin gjindet gjithë qka. Simboli i pacës është simboli i jetës. Kurse fjalia e fundit që e ledzova edhe e citova, është një fjali i cële i ka bënë për shtypje të jash zakonshëm papës në dërheqje Benediktit të gjashtë i cili në enciklikën Deus est Caritas, Zoti është dashuri, e ka cituar në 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 Tereze. Dhe pikrisht këtë fjali, koha e që e kalojmë për gjdo ditë në bisedim me Zotin, është pjesa ma qëmuar e tërë jetës o Zot, të falenderojmë për këtë dëshmi e për këtë porosi. Ndërsa un jam në tundim, besoj edhe ti, besoj të gjithë ne jemi në tundim që të thojmë sa të kam ba këte, këtë dhe këte. Kam pasur këtë, këtë dhe këtë takim. Dhe puna më e madhja, më e rëndësishmja, për shembull, e rëndësishme është që jam në Radio Kosovë, e rëndësishme është që kam emisionin, e rëndësishme është që ta kry sa ma mirë, e rëndësishme është që ju të me dëgjoni. Po, por më e rëndësishme a, koha e pjesa ma të shmushme e ditës është urata. A besoj unë këte? A jetoj unë kështu? O vla dashur e motër e dashur, nëse e do zotin, nëse e do vjezën e mari, nëse e do në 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 të vlerësosh kështu. Koha ma e e ditës ashtë orata. Dhe në në të vazhdojnë kështu, o, oh, qka do të mund të bëndë të Jezusi ma shumë se sa të na japë korpin e vetë për ushimë? Jo, asë Zoti së mund të bëndë ma te për, për të na të reguar dhe dhuruar këtë dashurit të madhe, në këtë bashkim intim me shpirtin dhe trupin ton. Shajtrit e kanë kuptuar mirë këtë të vërtet, kështu që kanë kaluar orë të tëra për pregaditje edhe ma shumë kohë për, falenderim. Më barim citati. Ha ishte e brekullushme nana jonë të redhe. Qka mund të bajnë zoti ma tepër, se sa në i ka dhuruar jetën, në i ka dhuruar vetë vetën. në shpellën e betlemit dhe në kararorin e vjëgjërës mari, a i bahat foshnje, a i bahat fëmi, a i bahat i vogël, i pa aftë, ka nevoj nështë, për nanën e ti, ka nevoj për shënë Jozefin, ka nevoj për asistencë për ndim të tjerëve që të rritët. Por në Eukaristi shkon edhe ma largë, ose nëse doni edhe ma thellë, a i bëhet gjësënd, a i bëhet bukë, a i bëhet ushqim. Dhe qka ka mund të bëj ma të për Zotë i Jezu Krishti pëtët në Natereze, dhe përgjidja e saj është shumë simpatike. Jo, asë zoti së të bënd të matepër për të nga të dhe dhëruar këtë dashurit të madhe në këtë bashkim intim. O blezër e motra, o miqë dhe dashamir, o dë gjus, o njerës të vullnetit dhe të zemrës e mirë. Mendoni, kërshëndelat vazhdojnë, këshëndelat janë e, një proces jo vetëm historik, por aktual. Këshëndelat funi-funit janë rëfimi shajt, me të cilin pastrokemi, lirokemi prej ndikimit të sëkeqës, të mëkatit, të vesebe dhe kungimi shajt. Kungimi shajt dhe mesha shajtë janë këshëndelat tona. Le, ne lind vjen në dhurohet krishti. Krishti që ka lind në virgjën në mari, krishti që është në gjizur, krishtin të cilin e jo e ka për cjel në gjitha fazat e saj, krishtin të cilin e jo e ka përjutuar si të nxalur dhe të rinxalur, krishtin i cili është ngritu në qilë dhe Maria i kam ledh apostujt në salën e darkës e mbrame për të përjutuar edhe ata pranimin e shpirtit shajt dhe për të qenë të aftë për të jetuar dhe dëshmuar me krishtin e nxallur ky krisht lind vjen jeton rritët në ne për krisht me fuqien e shpirtit shajt buka e thjesht shëndrohot në korpin e ti vera e thjesht shëndrohët në gjakun e ti dhe prania e ti, lindja e ti vazhdan. A je gati? A je gati të pranësh? A je gati të rriqë? A je gati të duash? A je gati të bashkë jetosh dhe të bashkë veprosh me Krishtin si që ka ban Virgja Mari, si që ka ban shënë nëna Jonë Tereze? Mos hara nalu para krishtit në që të nushmin sakramen dhe thuj vetë vetës i njëjti krisht që e pranoj virgjera mari ashtë i pranishëm i gjallë dhe vepruës aj dëshërën të vinë dhe të ri në jetën tonë krishtit ka ardhë vetëm për një takim për takimi i ti ashtë afrim takimi i ti ashtë bashkim takimi i ti është bashkjetes dhe bashkveprim. Kështu që këshëndela tonë, kryshlinja jonë, është para së gjithash dhe mbi të gjitha mesha shajte dhe kungimi shajtë. Ta pranojmë kryshtin si që pranoj Virë mari, Ta duam kryshtin si që deshi Virë mari, Tjetojmë me kryshtin dhe për kryshtin si që jetoj Virë Zramari dhe shembëli mësimet, u dhëzimet që na jebë zoti në përmes shenanës tonë të reze, janë me dëvërtetë të jashtë zakonshme, janë të mërkullushme, prekin damarin e shpirtit dhe të zemlës dhe në ndihmojnë që të përgaditemi sa ma mirë për ta planuar, për ta jetësuar dhe për ta dëshmuar Krishtin shëllbusin tonë. Dhe nëse nuk ka ndonë i shkrim apo ndoni një pytje, apo ndoni telefonim, unë edhe një herë ju dëshroj gjithat mirat, hire dhe bekime, pregatitje sa mat mirë të festës e krishtindjes në stilin e vjezrës mari, në stilin e shenanës son të të rëse. Në bekoftë këj gjithë pushtetëshem, ati e biri, e shpirti shajt, amen, qoftë lebduar Jezu Krishti.